Kryeministri Edi Rama ka 3 muaj që është duke diskutuar me veten nëse duhet t'u jap pensionistëve shpërblim për të përballuar krizën e thellë ekonomike të shkaktuar nga keqeverisja e tij. Pas pilulës elektorale që shpërndau në dhjetor 2022, ku pensionistët morën 8.000 lekë të reja, Rama deklaroi në janar të këtij viti se do të shpërndante edhe të tjera të ardhura për të moshuarit, me qëllim përballimi sado pak të rritjes galopante të çmimeve. Por ndërkohë që vijon të jeti dyzuar për ndihmesën e shtresës më vulnerabël të shoqërisë, Rama dhe vartësit e tij nuk mendojnë dyherë për të paguar shumat stratosferike për inceneratorët e Klodian Zotos. Në periudhën janar-mars 2023, bashkitë e Tiranës, Vorës, Kavajës dhe Durrësit, të drejtuar të gjitha nga socialistët e Ramës, kanë arkëtuar mbi 1.5 milion euro për kompaninë koncesionare Integrated Energy BV, e krijuar nga Zoto dhe që menaxhon landfillin e Sharrës. Të dhënat e thesarit të shtetit tregojnë se gjatë fillimit të vitit 2023, në llogaritë koncesionare të Sharrës, janë derdhur 161.6 milion lekë të reja. Primati në arkëtime për kompaninë e krijuar nga Klodian Zoto e mban Bashkia e Tiranës, e pasuar nga ajo e Durrësit. Bashkitë e Shqipërisë Qendrore paguajnë 29 euro për depozitimin e çdo ton beturina në landfillin e Sharrës. Kjo pagesë është për shërbimin e depozitimit dhe incenerimit të mbetjeve urbane. Deri më tani, kompania koncesionare nuk e kryen incenerimin, ndërkohë që bashkitë në varësitë e Edi Ramës e kryen pagesën në plot, duke rënduar buxhetin e qytetarëve, siç konstatoi më herët Kontrolli i Lartë i Shtetit.